Cuxê? Não, não. Chama. Na erda, na área. Não tem direito a ir na erda? Ou um cabra coelho, não tinha o direito de fazer tudo, não tinha o direito de fazer tudo. Uma calamada, gente, chama, chama. Matze, lepur, keter. Chama, não é este. Se não dá um neto. Reila. Ui, tanto que Dea. Se não é o cara, o tempo por tu posta de grande buga. Unha mieri, boticharie. Po pura e madre te lenje. Unha me bubur, se vai bubur. E bubur qënë ke po... Pa. Nuk e mora vesh, po nese du t'a zbulë rrugës. E ti ti kuri të më pive të i rita, e bubur që le si kuku. Po. Unha bubur. Ti e kaltra kuku? Unha kaltra. Tashi do ta kemi këtë me vete gjithkohën. Kaltra e çuditshme. Mirë. Tani, Kaltra, ti çfarë do bësh për shembull, me që ke ardhur tek kë emisioni e artit? Unë do të punashem. E, do na shohësh ne? Po, po, se ti ta ime, pa do punashem, do të bëjmë ta gjërash. Një kafsh di të bëj gjëra? Po. Tani e si ti Viktori? Ka ecur shumë përpara jeta. Nuk e di si është zhvilluar kaq shpejt. Hajde një herë edhe të punojmë, se to le të bëjnë punën e vetë. Shtu... Tani, Kaltra, më ndihmon do ti mua? Do të ndihmon pa tjetër, Viktori. Po do të kërkoj më vonë një ndim. Tani, kam fëmijët një herë, ata do më ndihmojnë mua. Kështu që nuk e di se ç'bën ti çdo ash, çfarë han karrota, dar. Unë haj, stoj për të mbrëmshme. Po më ndihmon na kujto ushqimi dhe Viktori që të për të mbrëmshme. E drejt, mirë atere. Mirë, atere që Kaltra le të merret me punët e veta, ne do merremi me tonën. Ne fillojmë edhe bëjmë diçka të veçantë. Duke përdorur një letër të kuqe, por gjithkohësisht mund të përdorim dhe letra të tjera, të ndryshme. Dhe është në këtë format. Pse e kam bërë në këtë format? Sepse kjo është dora ime pak a shumë. Nëse unë vë dorën time këtu, kjo është dora ime. Fëmijët mund ta bëjnë pak më të vogël sepse kanë një dorë më të vogël. Po se të pyet atë një herë për emrin. Se më habiti kjo Kaltra. Si quhesh? Dea. Dea, ve një herë dorën këtu. Ta të vogël. Mirë, shumë mirë. Po ju? Reila. Reila. Ore sikur ngjani më duket. Apo më bëjnë syt. Më bëjnë syza? Po shtypjet e këto dy gota kanë motra të gjithë. Motra jeni? Po. Ja, more. Gjeta. Po, nuk më gëmboj syri. Tani, Reila dhe? Dea. Dea, mirë. Qive qa do bëjmë sot? Sot do bëjmë, pa vëri njëherë dorën. Dhe ti, ashtu, mirë, dora jote është mirë. Qa do bëjmë? Sot do bëjmë një kukull. Po mirë njëherë, pritëse. Pa vëre njëherë dorën dhe ti. Ui, dora i më shumë në në Viktorin. Njëherë ka kaj shumë. Po brash dorë, nuk është putër. Do të thënë dora jote nuk quhet dorë, quhet putër. Ashtu, kështu që nuk bën. Më vonë. Tani.
Mirë, tani, çfarë do bëjmë me këtë? E kam bërë këtë veprim, kështu, që e kam përthyrë këtë letër, sepse kur ta palos, unë do mundohem që kur të më hapet një hapësirë, unë do fus dorën këtu brënda. Tani, zakonisht, unë e zgjedh madhësinë sipas dorës time. Fëmijët që janë më të vegjël dhe kanë dorë më të vogël, mund ta bëjnë letrën më të vogël. Domethënë, por mirë është që të lëmë një hapësirë nga këtej dhe nga ana tjetër. Tani do fillojmë punën. Mirë? Okej. Okay. Kjo, si të themi, është pjesa e letrës, pra është formati i rregullt i letrës. Domethënë, kam marr këtë pjesë. Në qoftë se do ta shohim kështu, është kjo pjesë e letrës. Në këtë mënyrë. Domethënë e kam hequr, e kam marr nga kjo. Pra, ideja që nuk kam përdorur gjatësin, po kam përdorur si i thon lartësin e letrës. Domethënë jo të gjatën, po pjesën e gjerë të letrës. Dhe fillojmë përthyerjen. Do bëj një përthyerje të tillë në mes. Po çfarë do bëj? Do bëj një kafshë që është zhdukur. Kush është një kafshë që është zhdukur? Si dinosaurët janë zhdukur një herë. Po. Ashtu, nuk janë. Tash është një gjashëm me dinosaurin, por nuk quhet dinosaur. Dragua? Ai, po ti je dragoj spiritore. Par. Dragoj, tash ekziston dragoj? Ekziston dragoj? Dragojt. Vështirë. Dragoj është një armut, më duket. Është një gjashëm me një armut. Po, ca e quajnë të mirë, ca e kanë frikë, po në përgjithësi që ka një mirë. Është një kafshë pozitive. Legenda thonë që ka ekzistuar disa njerëz të mençur që mbanin shënime, se ka pasur njerëz që mbanin shënime çfarë bëri filani, edhe shkruante në një libër. Dhe ai thotë që po kanë ekzistuar. Po kaltra kanë ekzistuar. Dinosaurët e Viktorit, madje ka pasur edhe këtu. Më vonë, do ma thuash për më vonë. Po flasim. Po flasim për shembull deri tek vitet 1400-1500. Në kohën e Skënderbeut që i thonë. Shumë diqme. Shive qëfar bëra. Kriova një gjithë të tjilë. Është si firzamonik. Pra, ka 1, 2, 3, 4 pjesë të tjila. Pra, një herë ndava në mes, dhe pastaj, në këtë mënyrë, më doli kështu. Pastaj, njërë kështu, njërë kështu. Doli një firzamonik. Kjo të për qëfar do shërbim. Unë do fuz duart të këj boshlëku, edhe do filloj dhe do të lëviz. Për të kryuar, një gojë. Pra kjo do jetë një gojë këtu. Trek që unë do ta hap. Okej? Okay? Do ta ngrem kështu. Por që mos më dali dora, unë do filloj të do vë një gjica këtu brenda që ta mbyll. Rregull? Po. Do presim. Krah, do presim sy, do presim edhe një gjuhë që nxjerr flak. To do bëjmë. Okej? Okay? Tani gjicet i kemi këtu. Ne do më duhet skoç që i thon, gjicës i të dukshëm për të mbyllur gjithë të cepin që mos na hapet. Mirë, e bëjmë punën. Ato do më ndihmojnë mua. Se mos më ndihmojnë mua. Po, mund të bëjmë edhe dy dragojnë. Do të bësh një dragua. Mirë, tashi, të gjitha këto do mi kapni me ngjitse që ti mbyllim këto anët këtu. Mirë, ku janë? 1, 2, 3. Vërëni. Opa. Pa mbyllim. E gjitha është, na shërben që mos na hapet letra. Shumë mirë. Një e vë këtu. Gjithmonë të mbyllet kjo. Edhe këtu. Tu. Shumë mirë. Tash i më duhet të pres. Do presim krah. Do presim... Këm. Sy. Jo, këm, kjo kukull nuk ka, sepse i quhet. Kukull dore. Prandaj nuk ka nevoj që të ketë këmbë. Është kukull prej letre, por e kam zgjedhur letrën e trashë që mos na griset shpejt. Tani, fillojmë. Do na të presim syt. Do më duhet letër e verdhë. Tani, çfarë do bëj? Do bëj këtë gjë. Do më duhet një gjë e tillë, që do bëj syt, do bëj një formë të tillë. Kështu. Okej? Okay? Një formë të tillë, prap kështu. Është sikur po bëjmë një U. Në rregull, po me kokë poshtë. Tani, të gjitha këto do priten. Kjo është për ju, priteni. Pra,
Pra, të e zeza, mos të duket fare. Pastaj do bëjmë sa të bardha që do bëjmë syt. Okej? Okay? Shumë mirë. Duhet që të prez nga e kuqja edhe krah. Sa i ka patur krah, thonë. Po çaj donte krahët? Po si ngrihet gjithë ai? I ka qenë i madh, thonë. Po erë ka një rrugë që ti pikton po ka të duram. E çuditshme. Diçka ka ndodhur që ngrihet ashtu ai, se me gjithë atë bark të madh, duhet të ishte krah shumë të fuqishëm. Kështu ma thot mendja. Shumë mirë. Tani këto do t'i përdorim në këtë mënyrë. Në qovë se neve do të fusim dorë këtu, këtu, këtu dhe këtu, edhe do fillojmë që të hapim në këtë mënyrë, kështu. Atëherë du bëjmë diçka. Duhet që edhe këtu poshtë të vëmë një letër, po këtë do ta bëjmë në fund fare. Tashi do të merremi me këtë figurën. Do ngjisim krah të mëdhenj, do ngjisim syt, do ngjisim një palë dhëmb dhe do vëmë edhe një gojë që nxjerr flak. Po. Në rregull? Tani, di të bësh një flak? Po. Okej. Okay. Atë. Si bëhet një flak? Pra, do shohim sa është goja. Shkoja kaq. Ta vëmë këtu dhe do presim një formë flake. Në rregull? Jepi. Si mund ta bëjmë një flak? Është kështu, vjen kështu, edhe si me bishta. Po njëkohësisht do presim edhe një të verdhë pak a shumë të njëjtë me të kuqin që ta ngjisim sipër. Domethënë kuqe dhe e verdhë. Na japin dhjesinë e flakës. Jepi. Unë do merrem me krahët. Elina, po ti në çfarë klasë je? Të shtatën. Në katër shtat? Po. Po tani do të bëj kompi në shkolla, më thonë ti? Po. E le të mund të kemi një çfarë tjetër? Matematikën. Matematikën atë më nuk? Po. Po ti do të kemi një fare më atë më nuk, më nuk ti fare më atë më nuk. A ti çfarë të kemi? Çfarë? Ma të kemi ti kultura. I pëlqejnë vetëm shëtitjet. Nga zgjë tjetër. E, Corina, o bunit i kulturë në bëndu të shkua? Po. Në të bunit i të gjithë kulturë, bunit dhe? Po. Të të rrë, në bunit i dojnë me? Ne lozim volejbol, basketbol. A e me top? Po. Bëjmë edhe futbol me dorë, për vajza. Ui, gota, të lozim futbol me dorë? Po. Po që e një të shkua, lozim? Po. Kush bë më shumë hedhje, kush i dhet më shumë? Po, e petat edhe hecën, për t'ka për gurin. I buni u dra borë, ato kështu që janë këtu. Po. Me gjitha në shkua. Pa. I takë. Po, përra më një dhe skuha në këtë rovë në lasë. Ja, hajde. Po, përra në shkri. Po. Gjitha në dhe. Po. Shtë. Shive qëfar bërë? Shive qëfar bërë, bërë një kra. Është një gjë e tillë. Kjo formë. Nuk është shumë e vështirë për t'u bërë, por nuk na dolet mirë, nuk na prish punë. Por që ta nxjerrim tamam gjithmonë ju them, përthyet letra në dysh dhe po pastaj do ta ngjisim. Të rregull? Atëherë do të bëjmë një prapë për njerëz. Shumë mirë. Atëherë do të çfarë do bëjmë? Ne do të presim me speci. Do mundohemi që ta ngjisim brapa kokës. Ja, po e kemi, ja, dhe një tjetër. Dimoj që ta presim shpejt. O, Kaltra? Kaltra? Po, ti e kështu si kafsh. I beson këtyre gjërave ti? Dhe gjëra unë mërë kafsh, nuk e shkanë sotë të rinë. Po, për shëmull. E di ka vjë unë mërë dragë unë në gjithitori? Po, ka e dragë unë që formë e ka? Po, ka. Bon, krokodil. Krokodil. Jo, ma. Pa, po trupi. Po trupi si e ka që vitori. Ka ta di unë si e ka trupi. E di pa nga po vjeta ti me edhe një që marrë nga të punë dhe hetin nga i. Po, ju, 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 s'kon si për zamoni. E ka të trupi si gjarë për një vitori. Po këndët? Nuk këndët do s'me e trupi që nga i. Ka të këtëra ti? Ku shka këtëra nga kapshë dhe të dhëvi? Ujku. Luani. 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 E dragoj ka këtë ati Luani. E bo, kjo qenë ka shumë e qudishme. Po, si ka së të gjithitori? Si të lopës. Si të mija, si të gusë e shumë të gjithitori. Gjithit të. E, unë jam Kaltra. Si ka së të më thuaj Kaltra. Unë jam Kaltra e të vëshës. Kaltra e të mundurë, të mundin të e pajtë për muaj. E da ma, të mundin të e da ma.
Shumë të edhe ne të duam shumë. Edhe që të rrego i që ta që të dëgjitoj? Që të duam? Nuk e ka për është bukër dhe të mija. Që ta sy miu. Po kjo më shumë të gjithë. A që i mave sy miu? Dhe si shef? Si shifte? A, që di. Po që shef shef a i, po për kam dhusit të miu, nuk e mora. Normal. Të gjitha të unat miu në kam shumë qatë. Nuk e di pëse, njerëzit i domot të kanë qëtë miu. Edhe që të kanë abullat e që a i miu, o është që si të sajnjohë që në qëtëtori. O? Po mua nuk më përstohet. A të shumë të një mi, janë shumë shpesh për shumë bëllë. Janë shumë faster. Duhet një letër, sepse duhet të bëjmë një kapse këtu. Fëmi, fillova dhe fillova të ngjis krahun. Pra, këtu janë krahët. Po ta kthejmë nga ana mbrapshme, unë e kam gjitur me ngjitse të te dukshme. 1, 2, 3, dhe këtu si për që mos nga lëvizi. Pra, jemi duke e përfunduar këtë që po nisim. Tani, që ta mbajmë mirë me dorë këtë figurën këtu, sepse do t'i vëmë edhe dhëmbët, edhe një gjuhë, na duhet që këtu mbrapa dorës diçka të vëmë, që mos të na iki figura. Në regull, mund t'a bëjmë edhe kështu në këtë mënyrë, e mbajmë këtu dhe hap gojen, kështu, por mund t'a kapim edhe këtu duke e lëvizur në këtë mënyrë. Por gjithmonë do na duhet një letër të cilën unë do t'a pres tani të tillë, një lartë e një poshtë. Pse? Po t'i japim pak harë kësaj, në rregull, pra do t'a bëjmë këtu. Një ngjitse këtu, një ngjitse këtu, dhe këtu do fusim dorën, që mos na iki letra nga dora, pra ndaj do t'a bëjmë të kapse. Kuptuat? Mirë. Atere, më duhet edhe një qike verdë, pra do të presish, më si që shpreve këtë, do presish pak të verdë, po pak më të vogullë se kjo. Ta shi, ta ngjisim, e ngjisim që mos nga iki. Pra, ngjisim një këtu. Një ngjitse tjetër. A që që piktori, piktori, nuk është piktori, nuk është piktori. Kjo quhet pundore. Quhet pundore? Po, nuk i njef kjo fare, nuk ja di se shdo të thot puna e dorës. Po, pa i vjen të më përqen shumë piktura dhe një datimi edhe pundore. E di, tani, edhe një gjitëse këtu, edhe një gjitëse tjetër këtu, shumë mirë. Tani, ti do më presish carun bullake sepse do bëjmë sytë. Pra, do të japë pak letër, do më presish carun bullake të cilët do t'i ngjisish këtu. Mirë, jo shumë rumbullake të më dha, të voçkla. Sa që është kjo e verdha? Paka shumë. Mund të presish një letrë sa që është kjo, dhe presim ca rumbullake, pastaj. Mirë. Ta shuaj një mirë. Ja, ku e vura. S'ka baruar ende. Tani do fillojmë që t'i ngjisim sytë. Pra, shumë mirë. Të gjithpiktore ta pres në masën e kësaj? Po, po, pësi i shkon këtu afer letrës? Mundoni t'i shfridzoni mirë letrët, mos aprishim gjithë letrën, është prejër një pyllë për të bërat e letrën. E pa ju dhe, e pre u rritat të dhejnë? Po! Uj, bravo të dhejnë! Dhe që vërë shumë ndonja! E pa e rritë të kaj që të bukur, kur ka bukur i dhejnë? Mami. Mami? Po që të kriptoni dhejnë, që arë në dhejnë, dhe që më kujtoni një kështu? Një rumbullake vetën, të kjo e bardha. Ja, që ishtë do ta presë unë kështu? Ja, një rumbullake, ta ka shumë kështu. Ja, një rumbullake. Mirë, tani unë do të ngjis të ajo e verdha, sepse duaj që ti vë sytë. Pra, për shembull, e verdha këtu është pak e vogël. Unë do mundohem ta mbyll, ta bëj më të vogël rrethin. Na duhet ngjitësi stik. Do të ngjis një pik. Na duhet. Sa duhet kartona? Një lapë zi. Të bëj një sy të zi. A duhe nga punësira. Tani, këtë sy unë e bëra me përthyje. Kaltra e kam bërë për këtë arsye, sepse këtu unë do të ngjisë të këfigura. Pra, qarë do bëj? Edhe njerë, do vë ngjitës këtu.
kjo pjesa këtu e vogël. Po, edhe ta marr këtë figurë, tash unë do filloj dhe do ta ngjis këtu. Ja do ngjis. Një sy. Në këtë mënyrë. Do të rri kështu. Do t'i hapim edhe gojën pastaj. Por syt nuk kanë mbaruar, do t'i ngjisim edhe një sy tjetër. Mund t'i ngjisim 3-4 sy, se kështu më pëlqen. Meqë kjo është një qenie mitologjike, ca thonë që ka ekzistuar, disa thonë që nuk ka ekzistuar, pa që rëndësi ka, por meqë është mitologjike, mund t'i shtojnë figura, domethënë gjëra të çuditshme, meqë qen ka si gjysmë, si ishte si gjysmë tigër, luan, çfarë ishte, krokodil. Tashi gjithë atë rrumbullakun, pritet një rrumbullak. Pra, në këtë mënyrë, rrumbullak është kështu. Rrumbullak, rrumbullak. Ja, një rrumbullak. Stup, shumë. Tashi ngjite me këtë ngjitsen te ke verdha. Do t'i bësh edhe një pikë, sepse është syri. Tani, ai dragoj, i çuditshëm, ka dhe ca kështu si... Se si është këtu, se që ka ca si hunda, ca si maja. E ti pse nxirtym? Edhe gjera nga goja. Po. Pa në nxirtym nga unë. E po thonin që aji për shëmull të diqte. Nuk e di pse. Po thonin që kishte brënda trupit, kishte shumë hidrogen. Brënda i thonë për shëmull që aji nuk e kishte problem të fluturonte me gjitha të peshtë të madhe që kishte, sepse hidrogeni që mbante të stomaku e bënde trupin e ti të letë. Dhe gjerë që marrë dhe të barku. Shomi. Kërë gjithë e është i frishëm në dhe dhe dhe. Pra të i tregojnë të mirë ato. Ta gjithësim e? Tu? E ku e në gjithëm. Dhe bëdhe të ma vi figura, ashtu si që duham ne. Opa, ja ku vu. Ta shi, se qka ca këtu dhe t'ja gjithëse më përqenjë? To, përthyje njërën. Kështu. Gjithmonë, bëjmë një përthyjerje si shkallë. Edhe këtu unë do ta ngjis. Të, sepse dua ta ngjis diku këtu afër fytyrës. Janë ato cepat që i ka ai sa ish kështu si me lus pa thon. Për shembull, ca i ka në kurriz, ca i ka në bark. Të kurrizit i ka më të forta, ndërsa ato të barkut i ka patur më të buta. Sepse tashi nuk e kemi. Kështu, po dizjon, historitë kanë pas treguar ti kaltra që tashi nuk e di. Po thonin për shembull që në 1400 ca në Angli, në një qytet Canterbury quhej, më duket, njerëzit kanë parë një betejë mes një dragoje të zi dhe një dragoje të kuq. Sepse këto kishin ngjyra shumë të bukura, nga që mineralet që kishin në trup i jepnin ngjyra të bukura. Dhe si art, si kuq, pak si në blu, pak në të verdhë. Ngjyra shumë të bukura. Ashtu, gjithë të një këtë, tu urdhëro dhe stikun. Urdhëro. Të vjeshin të me njërë i tjetërin. Haja. Dhe mund të angrem sytë këtu. Ta shi, ato sytë, se që kishtë edhe një sytë tjetër këtu? Pritë edhe një rumbullake të voçkën. Me tre sytë, e bëjmë me tre sytë, e pse mos ta bëjmë me tre sytë? Tani, fëmi, mund të kryojmë kukullat të tila, edhe mund të kryojmë edhe një teatr bashkë. Po kam arruar një gjë që dragoj e ka thelë bësore. Dhe unë do duhet që të pres karton të bardhë. Do bëj një përthyrje të tillë, pra pres një shirit letre të tillë. Më duhet ta pres kështu, këtë pjesën. Thank you.
Jo, dragoj, është njëri, Këriqi. Oh, do ta njohësh Këriqin, është shumë i këndshëm, edhe është i mençur. Këriqi që di kur janë vitet, kur janë kur piktorët. Më njohun ata një hapë të kampanjës. Në mes, në mes. Mirëdita, fëmi. Unë jam Këriqi. Do t'ju flas për një skulptor të famshëm. Anglez, ai quhet Henry Moore. Dhe është skulptori më i rëndësishëm anglez, po dhe i gjithë botës, pas luftës botërore. Ai u ndikua shumë nga arti jo perëndimor, pra nga arti aztek, maja, indian. Dhe thonte që kur ishte student, që unë shkoja në muzeun etnografik në Londër për të parë skulpturat e vjetra, të cilat e ndihmuan më shumë se sa ato që bënte në shkollë. Më vonë, ai u ndikua shumë nga skulptorët modernist evropian si Picasso, Giacometti, Arpi, dhe bashkimi i këtyre të dyjave, arti të vjetër dhe të ri, e bëri atë jashtë zakonisht e njohur, por dhe një skulptor shumë human, se aty ne shohim për shembull nënën me fëmijë, të cilën ai e bën moto të skulpturës së tij, por ai gjithashtu pëlqen dhe disa figura të cilat gjithkohonë ai mban të shtrira. Duket sikur njerëzit flojnë gjumë apo sikur po zgjohen nga çasti në çast. Edhe pse skulptor, ai ishte edhe piktor. Dhe po të shohësh mirë, vëresa i mbështetet shumë në traditën e pikturës angleze. Ai pati interes të madh për këtë gjë. Ai krijoi vepra gjigande, të cilat qytetet më të mëdha të Evropës i kanë në sheshet dhe në parqet e tyre. Ai tregoi se njeriu dhe natyra janë të lidhura me njëra tjetrën, duke bërë këto skulptura të çuditshme, të cilat i bënë me vrima. Ne shohim për te vrimave një pejzazh, një pemë, me gjithë se aty shohim një njeri ose një formë të përafërt me njeriun. Ai hoqi dorë nga punimi skulpturës me baltë dhe i pëlqente të gdhente me njëherë mbi një gurë, mbi një mermer, apo dhe mbi një dru. Dhe i pëlqenin jashtëzakonisht këto forma dhe këto gryrje që i bënte objekteve që kishte përpara. Ai donte që t'i linte ashtu skulpturat e tij, të vrashta, të dukej sikur vet natyra kishte punuar duke ndihmuar edhe skulptorin. Mund të themi se ai u mbështet shumë edhe tek piktura dhe skulptura surrealiste. Për këtë arsye, figurat e tij na ngjajnë hem si njerëz dhe hem si figura të çuditshme nga natyra. Mirë u pashi! Këriqi, faleminderit! Edhe për herë më habit edhe je i mirë pritur! Edhe ne e mbaruam punën tonë. Pra, fëmi, mund të krijojmë kukulla, po unë do bëj dhe herë të tjera kukulla të tilla, të cilat neve mund të përdorim vetëm... Oh, pak! Nuk duhet të bëj iki kjo. Vetëm kam një gjë, kjo pjesa këtu, unë bëra një hark, sepse unë këtu do të fus dorën në këtë mënyrë, do më duhet pa tjetër një gjë e tillë, por kjo duhet kapur mirë me ngjitës, nga të dy anët, që mos të më shkëputet, dhe e kam në këtë mënyrë. Do e kesh kundet, të zhipitari. Ira, dhëmbët. Okej. Do e kesh kundet, të zhipitari. Ose është që mbreguaj, plakuraj, shirë, sa t'i kapin gjitësi, kështu që do keni durim fëmi, deri sa të kapin gjitësi. Tani, kjo ishte puna që bëm, edhe faleminderit që më ndihmuat. Tash do fillojmë një punë tjetër. Mirë? Ashtu, tash ti heqim këto gjërat. Tu tali, këte. Kaltra, si të dukën kukullat? Më pëlqeu shumë. Mirë. Ne jemi në pranverësh. Pranverë. Ashtu i thonë pranverësës ka filluar të ftoj shumë. Me gjitha të, quhet pranverë. Qa kam pranvera? Lule. Si thuhet për shumë? Si thuhet që vjen pranvera?
Me lule vjen pranvera. Me lule atjetër. Me një. Me shumë lule. Me shumë lule. Mirë atëherë. Na rregull. Atëherë kemi shumë gjyra. Shumë gjyra. Çfarë do të bëjmë? Që të bëjmë një lule të bukur. Një lule të tillë. Letrën e kemi të madhe, do të përdor të gjithë të letrën. Pra, ky është formati i zakonshëm që e gjejmë ne në përdyqane. Nuk do ta bëj në dy pjesë sepse më pëlqen të rri kështu e madhe. Pse? Sepse edhe letrat që kemi këtu në duar janë pak të mëdha. Pra, po t'i vëmë në këtë mënyrë të gjithë letrat kështu. Pra, ne krijojmë idenë që na duhet kjo letër, s'duhet pse ta presim. Çfarë do bëjmë? Do bëjmë gjethe të mëdha. Mim, si do ta nxjerrim gjethen e madhe? Gjithmonë ju kam thënë që të nxjerrim anët e barabarta e përthyejm letrën në mes në këtë mënyrë. Kështu. Tani, përthyjini dhe ju, çfarë do gjeni? Për shembull, cep me cep, gjithmonë përthyerja fillon nga një cep te një cep tjetër. Kështu. Përthyej edhe atë. Përthyej edhe jeshilen. Bëj edhe jeshilen, do bëjmë edhe roz në roz. Vaj, bëjmë edhe një roz. Po, tani si për tatë që jam, jo, atë mos e përthyje, sepse na pëlqen të kemi, dhe më thënë, të gjithë të ngjyrat. Një, dy, tre, a ka ndonjë tjetër për shembull, një blu këtu, që njerë, qarra, ka vetëm, vetëm, jeshile pasaj. Jeshile. Sprej shponë, në regun, edhe atë përthyje, sepse do bëjmë një gjethe. Po të tjerë do na duhen. Qa do bëjmë? Si është një gjethe? Si është një gjethe për shumë? Ja dini formën një gjethe? Ka një formë që si bezake. Stërgjaqe, bezake. Okej, okay, atëherë dhe bëjmë kështu. Të gjithë letrat që i përthyva, do t'i fus prapë tek njëra tjetra. Në këtë mënyrë. Të parën, të dytën, të tretën, të katërtën. Qëfar do bëjmë? Tani këtu do bëjmë një gjethe. Do t'a filloj kështu. Pra, do ta nis nga këtu. Ka bërë një formë të tillë, pra shfrytëzova fillimin e letrës deri tek fundi i letrës. Më ka ikur pak si dora, por këtë e rregullojmë ndryshe. Mos u shqetësoni kur bëjmë ndonjë gabim. Po të kemi të fikoj se ne jemi të tashu janë, nuk janë simetrike. Po dhe janë simetrike. Unë do bëjmë të prerje. Bukur, po nuk na duhen. To e jedhim, tani, ja ku i kemi gjethet. To janë të juajat. Qa do bëjmë? Do bëjmë një qëndër këtu dhe do fillojmë të ngjisim gjethet në radhë njëra mbas tjetrës. Pra, do respektojmë gjithmonë një gjithë të tjetë. Do vi kështu, do vinë kështu. Okej? Okay? Kështu. Tu në mes, do ketë tashi një trup. Do më presesh një trup. Pra, një... Që është ajo që ushqen gjethen? Kush e ushqen? Kuj ka zorët? Kërceli. Kërceli, aty janë mbledhur zorët e gjethes. Gjethja nuk është kafsh, po kështu. Po bëjsh aka. Atëherë do një kërcel, pra do më presish. Një vijës të drejtë dhe kaq. Ndërsa motra do më presi një gjethe. Me ngjyrë jeshile. Ordero. Do më presish tash një gjethe. Mirë? Jo kaq të madhe, po më të vogël. Siç e bëra këtë unë. Me ngjyrë jeshile të zipritori. Vështirë, ha? E ke vështirë? Nuk është e vështirë. Shive si ta bëjmë. Bëjmë atë variantin gjithmonë. Merë një jeshile dhe prite. Urdhëro. Pra këto i fusim bashkë këtu dhe këtu. Po do më bësh një gjethe të vogël. Pra. Ula. Në mëndon të ta nisish këtu. Dhe du të ambarosh. Dhe du bësh një hapë këtu. Oke? Okay? Jebi. Pra se do më apresish? Si është qëndra lules? Umbullake. Umbullake? Umbullake. Qa në gjyre? Po, ato da komi që janë bërë dhe të gjithi të ujko. Mirë, prite. Ta shti, ja ku më bëri një ndihim të vyrë. Po bëjmë një gjethe të voçkëllë. Jo, ka që të madhe, sa që ishte kjo tjetra. Sepse, zakonisht, lulja ka petalet e më dha dhe gjethit i ka të vogla. Tashi, unë do vë një qëndër dhe rotulla saj qëndre do rotullohen të gjitha këto.
A duhet një rumbullake. Qendra është e verdh. E verdh. Me dorë të lirë, pres. E bërë atë që fikërë. Shumë më mirë. Bërë një gjithës, ta ngjisim biletër. Ju kanë thënë gjithmonë që të bëjmë një rumbullake, mirë është që të nxjerrim një katror. Pra, në këtë mënyrë. Të nuk e dua. Nxjerr një katror dhe filloj dhe i ha anët në këtë mënyrë. Kjo është një mënyrë për të nxjerr një rreth, nëse fëmijët e kanë vështirë. Pra, filloj dhe pres. Filloj dhe pres këtu. Filloj dhe pres këtu. Pra, fillova ngadalë ngadalë të nxjerr katrorin. Vetëm duke i marë anët këto cepat. E bërë atë që përë. Faleminderit. Edhe mua. Faleminderit. Ja, një minutë ta shpjegoj këtë pjesën se fëmijët kanë shumë vështirë të bëjnë një rreth. Dhe ja, duke e hequr nga një çik, ja ku krijova një rreth. Ja ku e kam. Jemi në rregull? Tani do ta ngjisim të gjithë. Tu sipër. Shumë mirë. Tu më duhen. Në shke dorë, shumë dhe nga një mund e shumë e kake. Rethi do t'i bëjt disa pika të zeza. Dove dhe. 1, 2, 3. Shumë mirë. Ta shi atë në gjyrose dhe du t'a në gjisim. I bëra disa pika të zeza. Në këtë mënyrë, ja ku e kam. Këtë tani do t'a në gjithin këtu. E do filloj të në gjith. Me radhë me njëra tjetërin këto. Dhe në fund, ja ku ngjisim të këtu. Tani, të gjitha do t'i lyhen dhe do t'i ngjisim. Të ma jep, shumë mirë. Ky është trupi i lules. Tani, filloni ngjitini. Kërcelli, kërcelli. Kërcelli. Se për një që për një shirë e mund të e rëta të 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 Sa gjëra i shohin dhe rrugës. Tani, ngjyrosini të gjitha dhe ngjitini të gjitha. Pra, kjo do rri këtu. Ngjyrosit lyhet një rikra. Edhe ti do bësh të njëjtën gjë. Okej? Okay? Edhe unë do ta mbyll pak këtu. E zbuklova pak. Ashtu, tash i filloni ngjitini. Kjo do ngjitet këtu, kjo pak më lart. Pastaj filloni, meqë është kjo për shembull jeshile afër kësaj, ti ndrojmë vendet. Vendin ta nxjerrim të këtu, e ndjerim rozën këtu, dhe ndohen i vetë. Tani. Gjitëse, i morën të gjitha. Kaltra! Urda! Ti halule? Nga, ja dhe zhvitarë, unë nuk halule. Qa? Unë hajësu. Kero të hajëm. E edhe lehtia, për qërejnë. Lehtia? Ha. Uj? Po edhe lakra të hajë dhe një herë, unë shumë. Ajto gjurat që janë dhja në gjithitori. Se, më pëlqen të lë këtë... Edhe ajto gjurat që si dhe gjithi që janë shumë në gjithi të tjera, gjithë. Në gjithmon nga një rikra. Shumë mirë. Bravo. Oke, të shi të në gjithni, mund t'i vini. Këtyre mund t'i vini vetëm këtu, për shëmbull. Mund t'i vëmë vetëm pak në gjithës këtu në mes. Mundohemi një? Pa bëjmë një provë? Lekëni. Vërë në gjithëse, këtu në mes. Ashtu. Ka nevoj për pak gjithë. Me pëlqen. Bëjmë një gjithje? Shofim qërë bëhet? U, këtu, ha? O, do t'jetë mesi, u nga truam. Mesi. E këtu. Domi, të mbajmë të përtyrjen. Okej. Gjithë e tjera. Përmoni, edhe të kaun tjetër. Bëjmë një provë. Shumë mirë. Gjite. E pak. Ja. Do një provë. Në bravë shumë mirë. Shumë mirë, s'ka gjë. Thashtë të gjitha do t'i ngjisim, po do t'i bashkojmë të gjithë cepat e gjetheve në këtë mënyrë. Shtu, pra, të gjithë do bashkojmë të një qëndër. Shumë mirë. Bërë aty. Kjo është këtu. Dhe dhe vëmë këtu. Ka. Në këtë mënyrë? Okej.
Gjyrosa dhe qëndrën, edhe kjo duhet gjyrosur. Shumë një që kemi bërë. Ka pëlqen. Po këto mbetjet për shëmull. Pa të presim ca shirita nga këto. Ipi prit ca shirita. Shtu. Bashk. Gjyrose këtë vëndin dhe do njësim za. Pa organizojmë të krijojmë një kornizë. Ha? Është më mirë kështu? Një kornizë, gjithë në mes. Shumë bukur. Pa pëlqen. Çfarë ndodh tani? Ja ku e kemi punën. Ja ku kemi një lule të çuditshme. Duhet të ngjitur pak këtu. Prandaj duhet të ngremi më pas edhe punët, ti shohim edhe kush ajo pjesa që ka nevojë. Dorë edhe këtu. Ashtu. Ska gjë. Letra është e fortë. Duket kështu sikur është e dobët. Është e fortë. Shumë e fortë. Rezun? Vëri. Shumë mirë. Ashtu. Tani, të gjitha këto që kemi, mund t'i prisni topat, pse nuk i hodha të gjitha, sepse më pëlqen i kem kështu. Për çfarë arsye? Dua t'i ngjis këtu për kënaqësinë time, për të krijuar një si kornizë. Po. Ju pëlqen kështu? Ngjyra. I keni ngjyrat këtu dhe zgjidhni çfarë ngjyrash të keni qenë. Urdhëro prit dhe portokalli. Ja. Ja, i këtu. Duke po kështu më pëlqen. Do të thënë, nuk është e thënë të jenë të gjithë letrat njësoj. Mund t'i prisni nga një herë si i thonë edhe me sy mbyllur. Ja, ku e gjitha. Jepi një gjithi. Ja, ku e gjitha. Shumë mirë. Mund të vësh për shembull disa jeshile në mes. Për shembull, ja, e bëri motra një. Shumë mirë. E vëmë të këtu. Gjithën? Pra, nga dalë do kryojnë. Shumë bukur. Kornizë. Një kornizë. Nuk është një kornizë e cila ngrejë shumë në reljef. Po, është një gjë e tillë. Bëjmë një natyrë shumë të bukur. Pëlqen kështu? Po. Tash i vazhdoni punën. Fëmi, mund të zgjidhni, t'i bëni jo vetëm me këto ngjyra që kanë zgjedhur unë, po mund të përdorni ngjyra të tjera, letre. Unë nuk është të thonë që siç e kanë vënë unë, vetë vini ju. Dhe po si gjetë këto ngjyra nuk e bëni dot. Mund t'i zgjidhni dhe t'i bëni, mund të bëni një lule komplet të kaltër. Blu, mund të jetë gjitha e verdhë, ose me ngjyra të ndryshme, nuk ju prish asnjë punë. Rregull, gjitin nga të letrat e tjera dhe themi se kemi mbaruar. Për shembull, këto që janë si shirita. Shirita të hollë, e ngjisim me këtë. Ja, ku e kemi, e ngjisim me një herë këtu. Ja, një këtu. Njërën po e pres biles me dorë fare, edhe e njësë këtu. E njësë këtu? Gjitë, nëse vistë, në ndje fare, kjo thjesht është për kornizë, që limi ishte që të bënim dhe të dilte një punë e mirë këtu. Okej. Okay. Gjitë. Pra, kemi vënd edhe këtu. Gjitë ato që preve. Bukuri. Shumë mirë, gjithë një në mes. Ashtu. Më pëlqen. Thejmë se jemi duke baruar. Tu kam një të kuqe. Kam që jetë të vëve këtë. Me këtë më një. Ku ka nevoj tjetër? Pra, shifni ku ka nevoj, ku janë vëndet që në ngelin bësh, atere le të vënd nga një pak letër që ta mbyllin dhe në duke si një kornizë plot. Karamaja, kjo është puna që realizojmë. Kemi bërë një punë shumë të bukur, bëm atë dragojnë, ishe shumë i bukur, por edhe kjo më përqeju shumë. Në rastin për shembull që përthyet shumë kjo gjethe, nuk na prish asnjë punë, thjesht mund t'i vëm pak ngjitës dhe asgjë më tepër. Dhe ja ku kemi, quhet si quhet kjo? Natyrë me lule? Po. O një lule. Po një lule e bërë vetëm nga gjethet, se normalisht to nuk janë të mamë si petale, eh? Po kemi marë pjesë të gjethes, e kemi zmadhuar dhe e kemi këthyrë në një petale. Po. Ja, atere,
Faleminderit. Ishte një ndihmë shumë e vërtetë nga ana juaj. Fëmijë, ja ku kam tani dhe relën, me që më tha që do të tregoj piktura, dhe e kam vënë këtu te ty kavaleti, që të më thotë se si i ka bërë këto piktura. Më pëlqen sidomos kjo vajza këtu, po që unë s'ja di emrin. Si quhet? E ka emrin Melodi. Melodi? Po. E, është një njeri me emrin Melodi? Po. E, çuditshme fare. Po, më pëlqen shumë, po pse është pak si e trishtuar? Sepse është e mërzitur, sepse jo ma e vetë nuk e leqë të notojë në detë. Shumë e bukur. Tani dua të di. Të e ke bërë vizatim, e ke parë diku dhe po, e ke kopjuar. Po, pa e vënë fletën sipër? Jo. Më pëlqen shumë vizatimi. Më duket sikur e kanë bërë ata të rriturit që bëjnë vizatimet multiplikative. Mirë, tani, po kë i çuditshmi me këtë gjuhë për jashtë kisha parë, të them të drejtën, biba, si i thonë, të shëmtuar. Është rosak i shëmtuar. Është më shumë, me vërtetë një rosak i shëmtuar. Shumë e bukur. Tani, është një histori dhe ky rosaku, pa. Besoj. Më pëlqen dhe kjo. Tani, nga këto që po shoh të dyve, shoh një që më bën çudi dhe dallon nga këto figurat e tjera. Ky është personazh? Jo, atë e kam bërë nga mendja ime. Prandaj ndryshon shumë nga këto të dy të tjerët. Sepse besoj edhe kjo duhet të jetë një personazh? Po, është Shanti, shoqja e Moglit. Prandaj shoh një pikë te balli. Do të thonë është personazh indian. Po. Shumë e bukur. Tani, të për çfarë rasti e ke bërë? Është një magjistar dhe unë kam shkruar në anglisht magical. Shumë e bukur, edhe nxjerr një zemër. Po. Po, pëlqen. Domethënë këto flokut kështu si bishtat, domethënë vetëm magjistari do t'i kenë në këtë mënyrë. Besoj, prandaj i ke bërë kështu. Mirë, më pëlqejnë pikturat. Dhe fëmijë, sillni piktura që t'i shohim. Janë shumë të bukura dhe faleminderit. Mirupafshim. Thank you.